Përshëndetje të gjithëve, gëzuar Krishtlindjen, Merry Christmas, unë quhem Sean, jam një nga drejtuesit e kishës Misioni Emanuel. Sot dua të flas me ju në lidhje me gëzim, gëzim që ne gjejmë në përmjet ardhjes së Jezus Krishtit. Gëzim është një temë që ne dëgjojmë shpesh në sezonin e Krishtlindjes. Sot dua të flas me ju lidhur me gëzimin që ne gjejmë nëpërmjet Jezus Krishti, një gëzim që është për të gjithë ata që do besojnë që Jezus Krishti është Zot, është i vetmi që na jep shpëtim, i vetmi që na fal, i vetmi Perëndin. Në gjuhën tonë kemi shumë fjalë të ndryshme që përdorim për të shprehur atë ndjesi që ne kemi kur jemi të gëzuar. Kur jemi të lumturuar, shpesh herë përdorim fjalet të tillë, kënaqësi, lumturi, gjëra të tilla për të shprehur kur ne ndihemi të lumtur, të gëzuar. Sa shpesh kemi përjetuar momente kur gëzim sikur fluturon, sikur bëhet me krah dhe largohet për shkak të rrethanave të ndryshme, për shkak të situatave të vështira, duket sikur lumturia jon ose gëzimi ynë largohet. Çfarë dua që të kuptojmë sot është kjo. Gëzimi që Jezusi sjell ndryshon shumë nga gëzimi që përjetojmë nga gjërat në këtë botë. Jo që Perëndia nuk do që të përjetojmë gëzim nga gjërat të botës, por duhet të kuptojmë që janë ndryshe. Le të lutem, më lejoni të lutem për ju, pastaj do ndaj mesazhin. Jezus Krisht, lutem që ti të na bekosh sot, që ti të bekosh secili që po dëgjon këtë mesazh. Jezus, lutem që ti të mbushësh gjithë secilin plotë për plot me një gëzim hyjnor, me një gëzim qellor, me një gëzim që vjen prej fronit tënd, Jezus Krisht. Lutem që ne të kuptojmë shumë qartë sot arsyen e ardhjes tënde në tokë. Lutem me emrin tënd, Jezus Krisht. Amen. Do lexoj sot një pjesë nga historie e famshme të lindjes së Jezus Krishtit në Ungjilli sipas Lukë. Luka kapitulli 2, do lexoj vargjet 8 deri në 13. Në atë vend gjendeshin disa barrin që kalonin natën në përara, duke rojtur tufën e tyre. Një angjëll i Zotit ju shfaq atyre dhe lavdia e Zotit i mbështoli me dritë. Ata u trembën shumë, por angjëlli ju tha, mos kini frikë, japu ju jap lajmin e mirë, një gëzim të madh për gjithë popullin. Sot, në qytetin e Davidit, ka lindur për ju një shpëtimtar që është Krishti i Zot. Shenja për ju do të jetë kjo, do të gjeni një fëmijë të mbështjell në pelena dhe të shtrirë në grasht. Pa pritur bashkë me angjëllin u duk një ushtri e madhe qellore që lavdëron të Perëndin kështu. Lavdi i qoftë Perëndis në lartësi qellore dhe paqe në tokë njerëzve që ai ka për zemër. Më lejoni t'ju jap një përkuvizim të fjalës gëzim sipas Biblës. Një teolog, një pastor i mirë njohur, ka përshkruar gëzim në këtë mënyrë. Një ndjesi i mirë ose emocion në shpirt, që është e prodhuar nga fryme e shenjtë nga vetë Perëndia, që na bën të shohim bukurinë e Krishtit Jezus në fjalën e tij, në shkrimin e shenjtë, domethënë, dhe në botë. Edhe njëherë, Gëzimi biblik është një ndjesi i mirë ose emocion në shpirt e prodhuar nga fryme e shenjtë që na bën të shohim bukurinë e Krishtit në fjalën e tij dhe në botë. Që të kuptojmë më qartë, më shumë kuptimi biblik të fjalës gëzim, duhet të kuptojmë disa gjëra. Së pari duhet të kuptojmë që gëzimi biblik nuk është bazuar në rrethane të jetës. Gëzimi biblik, gëzimi që Jezusi sjell, nuk ndikohet nga rrethanat. Gëzimi që Jezusi sjell nuk vjen dhe ikën në bazë të gjërave që ne kalojmë në jetë, gjëra që ndodhin, fatkeqësitë. Po ndodh një pandemi, po ndodh një tërmet, nuk ndikon fare në gëzimi që Jezus Krishti na jep. Sa shpesh
kur gjërat nuk shkojnë mirë, kur gjërat nuk shkojnë vaj. Hiqemi edhe veprojmë në mënyrë sikur bota po mbaron, sikur s'kemi as fare arsye pse të kemi gëzim. Por Bibla në fakt në shumë vende të ndryshme flet në lidhje me të qenurit plot gëzim edhe kur jeta është e vështirë. Dhe kjo ka kuptim vetëm nëse gëzimi Perëndis nuk bazohet në rrethanat e jetës. Nëse do kemi gëzim edhe kur jeta është vështirë, do të thotë që ky lloj gëzimi nuk mund të bazohet në rrethanat, në gjërat që ndodhin në jetën tonë. Gëzimi për të cilin flet Bibla është një gëzim që është konstant, është e pandryshueshme. Edhe kur jeta është vështirë, edhe kur nuk po përjetojnë gjërat që sjellin gëzim ose lumturi njerëzor, prap gëzimi Perëndis qëndron. Gjë e dytë që dua të shikojmë, që dua që ne të shikojmë sot është që ne vetë si njerëz nuk prodhojmë këtë lloj gëzim. Gëzimi Perëndis nuk prodhohet nga ne, nuk vjen nga ne. Në pasazh që sapo lexuam thuhet: "Një gëzim të madh për gjithë popullin, sot në qytetin e Davidit ka lindur për ju një shpëtimtar që është Krishti Zot." Ky gëzim nuk vjen prej njeriu, vjen prej Perëndis nëpërmjet Jezus Krisht. Gëzimi biblik vjen prej së larti nga shpëtimtari Jezus Krisht. Me ardhin Jezus Krishtit erdhi gëzim për të gjithë ata që do të besojnë tek Jezus Krisht si Zot dhe shpëtimtar. Jezusi shpëtimtari është burimi ynë i gëzimit. Është bazuar në fakt që ai na ka premtuar jetë, dashuri dhe përjetësi duke filluar sot dhe përgjithmonë bashkë me të. Është bazuar në fakt që ai na ka premtuar një shije të qellit këtu sot tani nga vetë ai. Është shumë interesant, apostulli Paul e ka përkufizuar gëzimi Perëndis në këtë mënyrë. Pali e ka quajtur gëzimi Perëndis gëzimi besimit, ose gëzimi i Perëndis. Është një gëzim, thot Pali, që vjen prej së larti. Edhe kur jeta nuk shkon vaj, edhe kur jeta shumë e vështirë, Pali nga burgu ka thënë që gëzimi i takon Perëndis dhe vjen vetëm prej Perëndis. Shpesh herë ne përpiqemi që të gjejmë gëzimi vetë, që të prodhojmë gëzim vetë nga në përmjet gjërave të ndryshme që ne bejmë në jetë. Mendojmë në këtë mënyrë, nëse bej X, ose nëse kam X gjë në jetën time, unë do të jem i lumtur. Por çfarë ndodh? Gjithmonë zhgënjehemi. Gjithmonë ato këpucet prishen dhe duam një palë tjetër. Makina që kemi lodhet, prishet dhe duam një model më të re. Por gëzimi Perëndis nuk vjen prej gjërave që ne arrim të mbledhim për veten tonë ose nuk prodhohet nga ne. Gëzimi Perëndis vjen prej së larti. A doni ju një gëzim që zjat deri në përjetësi? A doni një gëzim që nuk varet nga gjërat të thyera? Atëherë duhet të shikoni drejt Jezus Krishti, duhet të besoni tek ai. Gjë e tretë që dua t'ju them sot është që gëzim, edhe pse nuk prodhohet nga ne, edhe kultivohet nga ne. Gëzimi disi kultivohet nga ne, edhe me këtë dua të them kaq. Shumë të krishterë duan të quajnë veten e tyre të tillë, të krishterë, por nuk duan të bëjnë absolutisht asgjë. Pak e shumë harrojnë fare për Perëndin në jetën e tyre të përditshme, por pra presin gjëra të mira nga ai. Akoma presin edhe pse nuk ecin fare, nuk jetojnë fare si Jezus Krisht, duan që ta kenë gëzimin e tij në jetën e tyre.
por nuk funksionon në këtë mënyrë. Duhet të shikoni drejt Jezusit, duhet të besoni tek ai, duhet të besoni tek ai që të keni gëzimin e ti. Në këtë kuptim, duhet të kultivojmë gëzim në jetën tonë. Duhet të shikojmë drejt ati, duhet të kalojmë kohë me të, duhet të flasim me të, duhet të lexojmë Biblën që gëzimi i ti të na mbush, ose më saktë që ne të jemi të vetëdijshëm që gëzimi i ti është brenda nesh. Nëse ne jetojmë për të, premtimi i ti është që ne do të jemi plot me gëzimin e ti qellore. Tani duhet të kuptoni, nëse nuk besoni tek Jezus Krisht, nëse ai nuk është shpëtimtari juaj, nëse ai nuk është perëndi i jetës suaj, atëherë nuk do keni gëzimin e ti. Por lajmi mirë është ky. Jezus Krisht, perëndi, do që ju të keni gëzimin e ti, edhe ai ju jep gëzimin e ti falas, pas një gjë mbrapa, mjafton që ju besoni, mjafton që ju pranoni dhuratin e ti të shpëtimi që ai ardhi për ju, që ai erdhi të ju jep shpëtim, falje dhe jetë bashkë me perëndin sot dhe përgjithmonë, dhe gëzimin e ti do të ju mbush plot e për plot. Ne duhet të marrim një vendim, që të qëndrojmë të fokusuar, që të vendosim shpresën ton dhe besimin ton në fuqin e jetës së Jezus Krishtit, në dashurin e ti, në premtimet e ti, që të kemi gëzimin e ti. Dhe gjë e fundi që dua të ndaj me ju lidhur me gëzimin që vjen prej së larti, me gëzimin që vjen prej Perëndisë është kjo. Që të kemi gëzimin e Perëndisë, gëzimin e Jezusit, të qenërit të Krishter, nuk do të thotë që duhet të shtypim trishtimet, vështirësit, ose emocionet negativ që përjetojmë në këtë jetë. Me fjalë të tjerë, fakti që ne kemi gëzimin e Perëndisë, fakti që ne jemi të Krishterë, nuk do të thotë që do të jemi gjithmonë duke qeshur, gjithmonë të lumtur. Më lejoni të ju shpjegoj pak më shumë këtë ide. Ashtë okej, si të Krishterë, që të keni momentet kur jeni të trishtuar, të keni momentet kur jeni mbushur me hidhërim, kur të keni momente kur jeta nuk është e lehtë, kur jeta është e vështirë, kur jeni të stresuar, kur jeni të mërzitur, ashtë okej si të Krishterë të kaloni këtë lloj emocionet. Jezusi vetë, po të lexoni qartë, po të lexoni me kujdes, unë gjithë do shikoni që Jezusi vetë përjetoj emocionet të tila. Jezusi vetë qau, Jezusi vetë u mërzit, Jezusi vetë u inatos, Jezusi vetë kaloi emocionet që çdo njeri kalon. Emocionet janë pjesë të jetës. Nëse nuk kemi emocionet, nëse nuk përjetojmë emocionet, nëse nuk përjetojmë ndjesit të ndryshme, nuk jemi njerës. Jezusi vetë i kaloi këto emocionet, vetë ka përjetuar këto ndjesit. Ashtë okej si një të Krishter të kaloni këto emocionet. A do Perëndia që ju të gjeni shërim dhe paqe nga këto emocionet, nga këto vështirësit? Po, pa tjetër. Kur kaloni momentet të tila, silni ato tek Jezusi, sepse a i do t'ju ngusholoj, a i do t'ju shëroj, por mbani mend. Kur kaloni vështirësit të ndryshme, nuk do të thotë që nuk do keni një gëzim të thellë të brendshme në shpirtin tuaj, që jeni me Perëndin dhe ai është me ju. Ai është me ju gjithmonë, duke ju mbështetur, duke ju mbushur me gëzimin e ti, dhe mos harroni, gëzimi i ti është një gëzim i brendshëm që nuk varet nga rrethanet e jetës, nuk varet nga asnjë gjë tjetër, sepse vjen prej së larti. Gëzimi do të thotë të njohësh Jezus Krishtin, ta kuptosh që ai është bashkë me ju, bashkë me ju sot dhe përgjithmonë. Prezencën e ti është përreth jush, ju kam mbuluar prezencën e ti,
dhe bukurinë e tij duke shumë qartë në fjalën e tij dhe në botën që ai ka krijuar. Ky është kuptimi I gëzimit që vjen prej së larti. Besoni tek ai. Investoni në marrëdhënie, në miqësinë tuaj me Jezus Krishtin. Dhe ai ju premton që do t'ju mbush plot e për plot me gëzimin e tij. A keni besuar sot që Jezusi është Zoti I shpëtimtari juaj? Në qoftë se po, atëherë filloni dhe investoni në miqësinë tuaj me ta. Premtimi I tij është që gëzimi I tij do t'ju shoqërojë të gjitha ditët e jetës suaj. Mos keni frikë, ja, po ju jap lajmin e mirë, një gëzim të madh për gjithë popullin. Sot në qytetin e Davidit ka lindur për ju një shpëtimtar që është Krishti Zot. Zot ju bekoft fort, gëzuar Krishtlindjen, shpresoj që këtë Krishtlindje të jeni të mbushur plot e për plot me gëzimin e Perëndis. Një gëzim që nuk ndikohet, nuk preket fare nga asnjë gjë në këtë botë.